Disa banorë të Divjakës me mbështetjen e përfaqësuesve të Partisë Demokratike po protestojnë sërish sot kundër vendosjes së traut në parkun kombëtar të Divjakës, aty ku po punohet vendosjen e biletarisë. Deputeti i Partisë Demokratike Sajmir Koreshi në një intervistë për Dritare TV u shpreh se rruga ku do të vendoset trau është e vetmja që të çon në plazhin e Divjakës. Megjithse Ministria e Turizmit ka sqaruar se kjo tarif do të jetë vetëm për turistët, të cilët do të vizitojnë parkun dhe jo për banorët e zonës, sërish banorët kanë vijuar sot protestën. Që se imi ka bërë ministrija, që të pashdojt taksoj ari, që të identifikoj banorët, ku të da kuptoj që jetë turista për e banorët, që ka në sistem tu, që të identifikon që jetë banorët për ka jetë turist, mos ka në i kësur në të dimajnë gjithë certifikatat me veta për të regu që jetë banorët për jakës, po pon pikun e plajë, si do vejtë kilometrike me ato buzën me pjerë, me këte kolibe këtu që është në ndesë si skenë, po të bëjtë kjo është turp, që është kjo taksa ajri, për të kalojnë, për këtu është vetë me rrugët kalojnë, si do të ndërpresi. Pa që është turpshme të qatë mëjtë tarife, për shkuar në një plajsh publik, nuk për shkuar në dhërmi këtu dhe në palas. E keni parë në e plajshet i Divjakës që të gjenet mjerushme është, me pse me 10.000 lek të reja në ditë që më lidhe, do rregullojnë gjithë të parkat atë, që kjo është turp e faqe e zesë kushe qonë. 50 veta në ditë normale nuk pynë, vetëm pikun e plajit. Edhe këta do të përdojme të përdojme të lushje, që ka? E lushje s'ka qenë këtë pjesë, bashkë me një vjakën një që kemi qenë gjithë kohës. Tu vinë gjithë fukare, tu e bëta, ka mundësi se ku të qojnë, në nësë gjikundi familjarët e tyre, s'ka për mundësi dhe një, që go, se kjo është turqë, pra ne për temë që ju, ju që nga Tirana, pra ne kur kush flenë Tirana, kush rinë Tirana, qovë dhe ministja që rëzik s'ka hyrë në njëherë këtu, du të kuptoj që kësh rruga e vetë dhe për kalun plash. Ata ka vënë mes rrugës, qovë se du të vëmë në i derë këtu, ku ka rrethur pëllin, ata pole të vëmë dhe derë atë pëllin, ku ka rrethur dhe mos të hyrë njëri të shikoj atë i qapaj. Ka dhe një godin të madhe ati që hyrë për lartë shikon Arabelat, dhe ati le të majtë. Kur tush mes rrugës, e vetë me rrugë që kalon plash publik Divjakës, qa po flinë. Por nuk e tjesë njeri, hajtë një shkojni si kalon, vetëm kjo rrugës. Po ta gjemi njëse e rrugë tjetër dhe akord, po kjo është vetë me rrugë. Dhe kjo rrugë ka qenë që në kohën e ati ta qoftë largut. Pa di që morim qafë gjithë shqiptarët, këshu e majmendu që në 80-80, kur vini me urba, kjo është rrugës, ka pasë rrugë tjetër, asë një. Kjo sot jo, nuk është kërkuar pages sot, por për desa rrugë të rriqë të vendimit, do të që do të kërkuar pages lesë. Kjo pëndohet. Për jo vetë më ta, po këtu ka dhe ka lushe, ka dhe ka fshatët për rrët. Kush, bashkis Divjaka, po gjithë fshatët për rrët. Po këtu 5 minuta shka lushe. Gjithë lushjarët vinë për konsumur një qiro për të bërë një shëtit dhe këtu buzë detit. Dhe shkët në rrugë për të tem që kalon buzë detit. Nuk ka asë një plash publikë, Republikë e Shqipëris me lek. Vetëm kam bërë të deklaratë, që ka bërë të patu të që dojë deklarat ku janë banorët, janë qytetarët, nuk ka lidhja opozita, ku ka rëkmajtë, më shumë rëkmajtë sa djatë, nuk ka njyra partijake kjo protestë. Pare.